Prej rreth 3 javësh në qendrën e riabilitimit të përdoruesve të drogës në Durrës nuk ka metadon. Në këto kushte, përdoruesit e heroinës rrezikojnë t'i kthehen përdorimit të lëndëvës narkotike. Metadoni është thelbësor në luftën e tyre kundër varësisë ndaj drogës dhe për shkak të problemeve me shëndetin dhe ndhimbjeve të mëdha të trupit që përjetojnë në mungesë të ilaçit. Për këtë, disa prej tyre janë mbledhur sot në shenjë proteste. Jeri kthehet drogës normalisht. Jeri rikthyer. Ku po i gjen lekët, çfarë po bën? Duke vija, duke bë budolliqe gjithë ditën. Aha. Çfarë do bëj? Po si e keni bërë hallin tash? Deri tani kështu e kemi bën. Sa vete jeni, sa përdorues janë këtu në Durrës? Po, gati 300-400 vete, 200 që i njofun pak e shumë, po janë rreth 400. Dhe të gjithë janë rikthyer sërish drogës? Shumë isa po, sigurisht. E në ditë për ditë, jo sot, jo nesër, jo tetën, jo të premtën, kotë. Kotë farë. Po pse nuk ka metadon? Nuk e kuptojmë. Nuk të jap dot përgjigje për këtë, nuk e di. Në Tiranë shitet metadoni. Ju kanë kthehet të duke shit metadonin. Në bazë recetës, shko ke toksikologjia, bo recetën, do ta blesh me lekë në farmaci. Unë s'kam mundësi për vete ekonomike. Jam njëri i vetëm, pa familjarë. Kam mbi 20 vjet. Metadonin kam ju kam kthyer rreth një vit për të heqë heroinën. Ju kthyer metadon për të pastruar me nova që ishte një zgjidhje. U bëm rreth një javë. Është turpi më i madh Durrës 3, domethënë qendra jone pa metadon. Tu janë mbi 450 drogaxhi. Ça mund të bëj një drogaxhi tash ti ki vjedhim shtëpia majm televizorin ka figurifer, ndajmë na familja. Në gratë, në fmit, apo të vjedhim të që nga për makinat, të si makinat këtu aty në burg. Ne kena 20 vjetër, ju në përdorus të vjetër. Do të logarisi vetë përdorus të vjetër nuk kryen do të pa metadon. O dul lega të osën, të shi ne kena 8 ditë fikse pa pi metadon. Ne të shi kina përdoj e rrinë. Tupi, mal, drog. Në të gjithë vendi, mësohet se janë rreth 900 persona që marri metadon, dhe përgjegjëse për shpërndarjen e këtij medikamenti është Ministria e Shëndetësisë. Sipas informacioneve nga qendrat e shpërndarjes të vetme përgjigje që ata kanë marrë nga shteti është se ilaçi është porositur, por se nuk ka mbritur për të shpërndar dhe ende nuk ka më shumë informacion. Mungesa e metadonit ka bërë që minimalisht 200 persona në Durrës të rrezikojnë të jenë sërish përdorues të lëndës narkotike.